Kryeministri i vendit Edi Rama ka vizituar paraditën e sotme qytetin bregdetar. Ai ka qenë i pranishëm në takimin e zhvilluar në ambientet e muzeut arkeologjik, ku në fokus ishte në nënshkrimi i memorandumit për programin e financimit të bashkimit europian si donatori kryesor i konferencës së solidaritetit në Bruksel për restaurimin dhe rijetëzimin e monumenteve të kulturës të dëmtuara nga tërmeti nëntorit të shkuar. Pran startit, pas përfundimit të procedurave ligjore dhe garave të organizuara nga struktura e posaçme ndërkombëtare dhe kantieret e financuara nga bashkimi europian, për shkollat e kopshte të reja, që së bashku me kantieret e financuara nga buxheti i shtetit, plotësojnë nevojat e krijuara pas tragjedisë së 26 nëntorit për rreth 150 shkolla dhe kopshte të reja. Shkruan kreu i qeverisë në postimin e tij në rrjetin social Facebook. Në fillim të fjalës së mbajtur në këtë takim, kryeministri Rama ju përgjigj akuzave të opozitës në lidhje me keq menaxhimin e fondeve të dhëna nga shtetet e Bashkimit Evropian përmes fondit të solidaritetit. Fondet e mbledhura në Bruksel administrohen nga vetë Bashkimi Evropian, deklaroi Rama. Duhet ndalen vetëm një sekond, sepse ka një keq kuptim të madh tek një pjesë e atyre që sydi kanë po nuk duan të shohin, veshët i kanë po nuk duan të dëgjojnë, mendjen e kanë po nuk duan ta vënë në punë për të kuptuar se fondet e mbledhura në konferencën e donatorëve në Bruksel administrohen nga vetë donatorët. Për të kuptuar se Bashkimi Evropian përmes instrumentave të vet dhe në këtë rast në bashkëpunim me një strukturë të posaçme të Kombeve të Bashkuara, UNOPS-in, do të administroj një avikpamja tekniko-financiare të gjithë programin, qoftë për trashëgimin kulturore, qoftë për shkollat me instrument tjetër, dhe paratë të taksapaguzve europian janë përgjegjësi e drejtë për drejtë administrimi e vetë Bashkimit Evropian. Pra kush thotë dhe kush përsëritë si një erëm, ku shkuan paratë, ku i quat paratë, pse i vodhet paratë që u dha bota, duhet të hapi veshët dhe ta vërë mendjen në lëvizje për të dëgjuar këtë fakt shumë thjesht. Të gjitha fondet e solidaritetit evropian janë fonde që administrohen nga vipamja financiare nga vetë Bashkimi Evropian. Nuk janë një thes që na e dhanë ne pas konferencës dhe ne e morëm dhe e tretëm, si që thot fantazia atyre që sigurisht do këshim bërë këtë gjë nëse do kishin mundësi ta bënin, ose që mund ta kenë bërë me paratë e shqiptarëve në të shkuarën dhe kujtojnë se jemi të gjithë njësoj. Kjo është shumë e rëndësishme të theksohet dhe i kërkoj ndjesë tu ambasadorit dhe miqve tanë që janë partnerë në këtë projekt për këtë sqarim të domosdoshëm, duke e kaluar më tutje me një shprehje shumë sinqert falënderimi për të gjithë. Në takim ishte i pranishëm edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin ton, Luigi Soreka.